Banka Qendrore Europiane ka mbulur se normat e interesit në të gjithë eurozonën duhet të vazhdojnë të rriten për të ndaluar inflacionin në rritje të shpejtë. Apeli i kësaj banke për t'i dhënë përparësi luftës kundër inflacionit me rritje të mëtejshme të kostos së huamarrjes erdhi pasi rriti normat me 0.75% në 1.25%. Banka Qendrore Europiane paralajmëroi se inflacioni i eurozonës ishte në shkallën e tij më të lartë në pothuajse gjysmë shekullin në gusht në 9.1% nga 8.9% në korrik dhe në rrezik për t'u rënjosur. Inflacioni mbetet në mënyrë të papranueshme i lartë, u shpreh Peter Kazimir, shefi Bankës Qendrore të Slovakisë, i cili është pjesë e organit drejtues të Bankës Qendrore Europiane. A i shtoj se aktualisht prioriteti është vazhdimi fuqishëm i normalizimit të politikës monetare. Vretjet e tiu interpretuan gjërësisht si një thirrje për rritjet e mëtejshme të konsiderueshme të kostove të huamarrjes, pavarësisht nga gjasat që ajo do të ngadalsojnë ndeshëmëri me këmbjen ekonomike të bllokut prej 19 anëtarësh të monedhës euro. Duke mbështetur fjalët e tij, presidenti i Bankës Qendrore Holandeze Klaas Knot tha se ngadalësimi i rritjes ishte një efekt anësor i domosdoshëm i luftës kundër inflacionit. Ai shtoi se pret që inflacioni të vazhdojë të rritet në muajt e ardhshëm, kështu që kjo do të thotë se do të ketë vetëm një problem, inflacionin. Ai sqaroi se duhet ngadalësuar rritja ekonomike të paktën pak për të ulur inflacionin. Zyrtarët e Bankës së Anglisë pritet të përsërisin rritjen e gushtit për 0.5% në takimin e radhës, duke e çuar normën bazë të bankës në 2.25%. Ata do të takoheshin më 15 shtator, por në shenjë respekti pas vdekjes së mbretëreshës, takimi është shtyrë për një javë, kështu që do të zhvillohet më 22 shtator. Një ekonomist i lartë në Deutsche Bank Research tha se 9 anëtarët e Komitetit të Politikës Monetare ka të ngjarë të miratojnë një kurs të mesëm pas një ndarje trepalshe, me 2 anëtarë që mbështesin një rritje më të dobët për 0.25% dhe 2 që mbështesin një përqindje më agresive për 0.75%. Sipas tij, premtimi i qeverisë për të injektuar 150 miliard pound në ekonomi për të ulur faturat e energjisë për familjet dhe bizneset do të konsiderohej inflacionist nga banka, duke çuar në rritje të mëtejshme të normave vitin e ardhshëm në një kulm prej 4%.